Në 110 vjetorin e kuvendit historik të Greqes, si dhe ngritjes së flamurit kombëtar në Deçiq, presidenti i Shqipërisë Ilir Meta ka nderuar me titullin e lartë Nderi Kombit pas vdekjes, luftëtarin e paepur dhe atëtarin legjendar Preke Cali. Ky vlerësim u bë me motivacionin për kontribut të shuar në mbrojtjen e kufive shqiptar në kelment malësisë së madhe gjatë viteve 1911-1926, në ndërim të sakrificave të tij sublime që lartësuan flamurin kombëtar duke luftuar deri në vetmohim për liri dhe me vetësi. Në këtë kryengritje nuk kushtoi vetëm pushka dhe trimëria, por spikati dhe mendja dhe pena diplomatike prizve që realizuan kuvendin historik të Greqes, ku 12 kërkesat e memorandumit të shkruara në këtë kuvend kishin themel lirinë, mëvetësinë dhe flamurin kombëtar. Kryengritja e malësisë dhe gjithë përpjekjet e popullit tonë për liri e pavarësi janë udhëhequr e drejtuar nga udhëheqës të Zotë, të pushkës dhe të penës, njëri prej cilëve ishte dhe mbetet përgjithmonë Preke Cali. Për më tepër se gjysmë shekulli, Preke Cali ishte i pari në betejat më të vështira, aty ku luftoi me pushkë, por aty ku luftoi edhe me mendje. Ai dallonte për mençuri dhe për trimëri, duke u bërë një ndër udhëhecit më të shquar të kryengritjeve për liri dhe pavarësi. Preke Cali do të ishte kryeluftëtari në mbrojtje të kufive të Vermoshit dhe të Kelmendit, duke i prirë malësisë si patriot dhe adhëtar. Ai kundërvije çdo lloj pushtuesi, pa harruar edhe angazhimin e tij për të ruajtur qetësinë dhe sigurinë në zonën ku jetonte dhe vepronte. Për gjithë të veprimtarit të shquar të tij në mbrojtje të kufive të vendit dhe të ngritjes së flamurit kombëtar, kam kënaqësinë që t'i akordoj dekoratën e lartë nderi i kombit. Gjelgjolla i stërnipi Preke Calit, falenderoj presidentin Meta që zgjolli këtë përvjetor për të nderuar këtë figurë të shuar të kombit. Nder e detyrim moral dhe njerëzor të falenderoj presidentin e Shqipërisë zotëri Ilir Metën për njohjen e meritave dhe kontributin e çmuar të këtij prisi popullor të Kelmendit, i cili ka shkrirë jetën dhe aktivitetin e tij në luftën për përpjekjet e popullit shqiptar për liri dhe pavarësi, duke u dhënë në shërbim të mbrojtjes së kufive të Shqipërisë, veçmas të bjeshkëve të Vermoshit, të cilat her pas here cënoheshin nga pretendimet serbo-maleze. Me këtë vlerësim nuk u nderua vetëm Preke Cali dhe ne pasardhësit e tij, por e gjithë Kelmendi, malësia madhe dhe adhëtarët e tjerë që punuan me përkushtim dhe flijuan jetën për Shqipërinë. Gjatë kësaj ceremonie u nderuan me titullin kalorës i urdhrit të Skënderbeut adhëtarët Pretash Zek Ulaj, Preke Gjolaj dhe Kolmaq Smajlaj pas vdekjes. Ceremonia u paraprim me një aktivitet festiv ku interpretuan artistë të zonës, ndërsa të pranishëm ishin familjarë dhe personalitetet të zonës së malësisë.